Mirë mbrëma të nderuar shikues, mirë se erdhët në magazinën informative 21 Live News. Mediat nga veriu i vendit raportuan se rreth 100 persona kanë bllokuar sot rrugën Zveçan Leposavić, konkretisht në fshatin Rudare, për të mos lejuar kalimin e kryeministrit Isa Mustafa dhe të komandantit ekforit General Majorit Giovanni Fungo në ceremoninë e përurimit të urës mbi lumin Bistric. Megjithatë, përmes një komunikate për media, zyra e kryeministrit bën të ditur se kryeministri Mustafa i shoqëruar nga disa prej ministrave të kabinetit të tij dhe nga komandanti ekforit Fungo ka marr pjesë në ceremoninë e inaugurimit të urës që lidh Zveçanin me Leposavićin. Ura është ndërtuar nga NATO-ja me një investim prej 400.000 eurosh dhe lidh shumë vendbanime të këtyre dy komunave veriore. Ndërkohë në redaksin ton kanë arritur reagimet e kryeministrit dhe të serbëve të Veriut. Kryeministri Isa Mustafa, duke mohuar se i është ndërprer rruga nga serbët për të shkuar në ceremoninë e përurimit të urës që lidh Zveçanin dhe Leposavićin, midis tjerash ka thënë: "Ne ishim në inaugurim të urës, e përfunduam atë dhe është një argument që neve askush nuk mund të na ndalë që të qarkullojmë në vendin ton", ka thënë Mustafa. Por nga kabineti i kryetarit të Mitrovicës Veriore Goran Rakić bëhet e ditur se përfaqësuesit politik të serbëve të Veriut kanë ndërprer komunikimin dhe marrëdhëniet me KFOR-in. Përfaqësuesit politik serb të Kosovës e dënojnë ashpër, siç thon ata, instrumentalizimin e KFOR-it, i cili sot ka luajtur një rol politik me rastin e Isa Mustafës, i cili pa paralajmërim qëndroi në veri dhe për këtë ndërpritet komunikimi dhe bashkëpunimi me KFOR-in, thuhet në deklaratën nga kabineti i Rakićit, ndërkaq transmetohet nga Tanjugu. Në deklaratë precizohet se përfaqësuesit serb nga komuna veriore e Mitrovicës, Zveçani, Zubin Potoku dhe Leposavići do të kenë thënë se KFOR-i me këtë veprim ka të kaluar linjën në holl që ndan atë prej paqëruajtësit në okupator, sepse në vend që të shërbej për stabilitetin, sot ka qenë faktor destabiliteti. Flasim edhe më tutje për Veriu në vendit, por një urë tjetër atë mbi lumin Ibër në Mitrovicë që do të përurohet në janar të vitit të ardhshëm. Ky është premtimi më i fundit i kryetarit të Mitrovicës së Jugut Agim Bahtiri para Komisionit Parlamentar për Punë të Jashtme, të cilët shkuan në Mitrovicë për të parë zbatimin në praktik të marrëveshjeve që janë arritur në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi në Bruxelles. Një grup deputetësh të Kuvendit të Kosovës, përfaqësues të Komisionit për Punë të Jashtme si dhe përfaqësues të Institutit Demokratik të Kosovës vizituan qytetin e Mitrovicës për të parë nga afër impaktin e marrëveshjes së arritur ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për lëvizjen e lirë të qytetarëve. Ata u ndalën edhe në urën e lumit Tibër, ku po punohet në revitalizimin e saj. Kryetari Agim Bahtiri premtoi se kjo urë së shpejti do të bashkojë Jugun me Veriun. Përurimi kësaj ure do të jetë në janar të vitit të ardhshëm. Punët janë të shkuar në mënyrë më të mirë të mundshme, nuk e kena asnjë problem më të vogël se ekziston. Jemi të kënaqur me të gjithë punët që po kryen, po jemi të kënaqur edhe komuniteti shqiptar dhe serb që po bashkohet qytetin herët për gjithë punët. Kjo është kënaqësia më e madhe që kemi mujt ne si politikan edhe qendror dhe lokal të bëjmë për këtë band, se në herë për gjithmonë që ju thujmë se këtu nuk është kufiri, sërë po është kufiri, është një ure që lajë bashkon qytete dhe jo kufiri. Antarët e Komisionit për Punë të Jashtme thanë se ura e Ibrit një herë për gjithmonë duhet të bashkoj Veriun dhe Jugun e Mitrovicës. Kjo ure, ju e dini që ka qenë për një kohë të gjatë simbolindarjes, dhe të ashtë përshie që për duke u bërë komunikimi, të gjithë ne dhe andej urës janë qytetarë shtetit Kosovës, të mbiut Kosovës dhe ky shtet është shteti i cili i garanton të gjitha të drejtat dhe lirinë. Edhe komunitetet e paktisë janë shqiptarët, po edhe komunitetet e tjera që janë qytetarë të diverse. Jemi këtu që të shohim impaktin e marrëveshjes, dialogun që shkon në favor të qytetarëve dhe marrëdhënieve të mira dhe trajtimit barabartë të qytetarëve. Prandaj, edhe kjo urë është simbolike, qeveriun e kthen ka Prishtina, ka qeveria Prishtines e jo nga Beogradi dhe kështu duhet trajtohet, por ne duhet marrëmi obligim që qytetarët të trajtohen barabarkisht pa dallime. Antarët e Komisionit Parlamentar për Punë të Jashtme, përfaqësues të dy komunave të Mitrovicës, asaj në jug dhe veri, si dhe të shoqërisë civile, kanë mbajtur tryez diskutimi me temën Dialogu Kosovë-Serbi, impakti në jetën e qytetarëve. U tha se ura e cila është konsideruar si ure ndarjes, tashmë është duke u bërë ure e komunikimit.
Alianța për Radhëmërinë e Kosovës ka prezentuar strategjinë zhvillimore për qeverisjen e ardhshme. Lideri i kësaj partie Ramush Haradinaj ka thënë se ky dokument për qeverisje e hyn në punë secilës parti që qeveris me vendin, pasi deri më tani Kosova nuk ka pasur një dokument të tillë. Strategia zhvillimore a afatgjate e Republikës së Kosovës 2017-2027 është një dokument në të cilin zhvillimi ekonomik në të ardhmen do të mbështetet në kornizat e përgjithshme të saj. Kështu deklaroi kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, tha se dokument të tillë nuk ka arritur të hartojë asnjë qeveri deri më tani. Është ky plani zgjedhor ose programi i qeverisë nga ditë tani? E kjo është strategia e zhvillimit afatgjat, që mu i hynë fuqi në fund vitit që vjen, ta zonë, e që do t'ishe një kohë optimale. Strategia mund t'i hynë punë kujdo qeverie, kujdo kryminishi. Pra, puna që po bojmë sot, i dedikohet Kosovës në këtë rast. Nësë do t'ishte alianca, pjesë e qeverisë, ose u dhejë qeverinë, ose e formuojmë qeverinë, pse jo, por edhe nëse shemi ne, puna që bojmë me këtë rast, mund të shërbehet ose mund të shfrytëzohet nga qeveria dhe në fakt fiton shumë kohë. Profesori Universitari i Ekonomisë Musa Limani bëri të ditur se në hartimin e këtij dokumenti do të ketë rolin e ekspertit. Theksoi se me këtë strategji do të tejkalohet kriza në të cilën gjendet Kosova. Zhvillimi ekonomik deri më tani për fat të keq o zhvillu ad hoc, nënyrë parciale, pa politikë zbatuar ekonomike, pa vizion dhe do të thotë në mënyrë të inercionit. Ne nuk do ta lejmë një gjë të tillë. Siç u bë e ditur, strategjia zhvillimore afatgjate e Republikës së Kosovës 2017-2027 do të hartohet me ndihmën e institucioneve shkencore dhe do të zhvillohet në 5 faza. Aktivist televizis vetëvendosje dorëzuan në Prokurorinë Themelore në Prishtinë prova materiale të cilat, siç kanë thënë ata, dëshmojnë pafajsinë e aktivistëve të arrestuar në ndyshimin se kanë kryer sulmin në ndërtesën e Kuvendit të Kosovës. Lironi aktivistët, lironi të burgosurit politik, liri për aktivistët burg për qeveritarët, ishin pankartat me të cilat levizja vetëvendosje para palatit të drejtësis, kërkoj lirimin aktivistëve të cilat tash e 95 dit po mbahen në burg, në dyshimin për sulmin e kuvend me 4 gosht. Adeja Batusha, Astrid Dehari, Adeja Rifi, Eksena Riti, këtë shkresa i përbohen edhe këto. Një, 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 për se cilën kopje i ki provat materiale. Sot, edhe zyrtarisht, si lëvizje dhe vendosje, kemi dorëzuar shkresën me provat materiale, me ato video cilat dëshmojnë që aktivistët tanë nuk kanë qenë fare në vendin e ngjarjes atë natë. Ne kërkojmë lirimin e menjëhershëm të aktivistëve që momentalisht ndodhen në burg, Adeja Rifi dhe Eksen Haliti, dhe njëkohësisht kërkojmë lirimin e menjëhershëm edhe të aktivistëve që përmbahen në arrest shtëpiak edhe në masa tjera. Lëvizja vetëvendosje konsideron se aktivistët e saj përmbahen pa drejtësisht në burg dhe në arrest shtëpiak, pasi që prokuroria nuk ka prova. Ki besojmë sistemit gjyqësor, sidomos për këtë rast, sepse si qeni edhe ju dëshmitar, prokuroria dhe kryesia deri më tani nuk e ka as edhe një provë vetme që dëshmon që aktivistët tanë kanë qenë të përfshirë në këto sulme. Nuk e ka as një provë vetme që dëshmon që aktivistët tanë kanë bënë me këto sulme. Krejtë që ka është deklarata me pompozitet nga ana e policisë, fushat mediale kundër lëvizjes dhe vendosjes nga RTK-ja dhe njëkohësisht disa analistë dhe gazetarë të cilët tentojnë ta njollosin lëvizjen dhe vendosjen. Lëvizja vetëvendosje zotohet se nuk do të ndalet deri në ndriçimin e këtij rasti. Gjykata themelore në Prishtinë ja ka vazhduar masat e paraburgimit dhe arrestit shtëpiak, edhe për një muaj aktivistëve të vetëvendosjes të dyshuar për sulm ndaj Kuvendit të Kosovës. Adeja Rifi e Eksen Haliti do të vazhdojnë të mbahen në paraburgim, kurse Adeja Batusha e Frashër Krasniqi vazhdojnë të mbahen në arrest shtëpiak, ndërsa Petrit Ademit i është caktuar masa e paraqitjes në polici. Ndër të arrestuar me 30 gosht ishte edhe aktivisti tjetër i vetëvendosjes Astrid Dehari, i cili ndroi jetë në burgun e Prizrenit me 5 nëntor.
Magazinën e vazhdojmë me një përmbledhje të shkurtër të lajmeve. Kryeministri Isa Mustafa premtoi se do të bëhen korrigjime nëse me marrëveshjen për demarkacionin e kufirit me Malin e Zi vërtetohet që Kosova ka humbur territor. Komentet i bëri gjatë homazheve pranvarrit të ish-presidentit të Kosovës dhe ish-kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës Ibrahim Rugova me rastin e 72 vjetorit të lindjes së tij. Policia Kosovës ka arrestuar 16 persona të dyshuar për kryerjet e veprave penale, organizim të skemave piramidale dhe bigjozit të jashtëligjshëm, si dhe veprën penale krim të organizuar. Policia thotë se gjatë aksioneve të zhvilluara në Prishtinë, Pej, Gjakov, Gjilan, Ferizaj, Prizren dhe Mitrovic, janë kontrolluar 77 lokacione të ndryshme. 16 persona të dyshuar me vendim të prokurorëve janë dërguar në mbajtje për vazhdim të procedurës së mëtejme. Komuna e Deçanit ka reaguar ashpër pas arrestimit të zyrtarit e saj Asim Canaj pas një fjalimit të tij si përfaqësues i familjeve të personave të zhdukur, kur ai ka ngritur shqetësimin për fatin e babait të tij dhe të personave të tjerë të zhdukur gjatë luftës në këtë komunë. Sipas policisë së Kosovës, Asim Canaj është arrestuar për shkak të nxitjes së urrejtjes racore për çarjes ose mëzdurimit kombëtar, racor, fetar apo etnik. Atij është caktuar masa e ndalimit 48 orë. Kryetari Kuvendit Kadri Veseli dhe drejtori USAID-it James Hope kanë nënshkruar marrëveshjen mbështetje për hulumtime parlamentare me të cilën synohet të fuqizohen kapacitetet hulumtuese të Kuvendit të Kosovës. Shuma e kësaj marrëveshje arrin rreth 300.000 dollar, prej tyre rreth 280.000 dollar do t'i siguroj USAID, ndërkaq Kuvendi i Kosovës 20.000 euro. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Prokuroria dhe Policia e Kosovës janë të gatshme për mbajtje në procesin zgjedhor në Drenas këtë të diele me 40 orë. Kryeshefi Ekzekutiv i Sekretariatit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Nis Halimi ka thënë se janë bërë të gjitha paraprgatitjet për ditën e votimit, materialet janë mbartur në depo si dhe kanë përfunduar të gjitha aktivitetet e tjera paraprgatitore. Policia dhe Prokuroria e Shtetit janë zotuar për sigurimin e votës së qytetarëve në zgjedhjet jashtëzakonshme për kryetar të komunës së Drenasit. Në komunën e Drenasit të dielën e 40 orit të drejt vote kanë 52.569 votues, bëri të ditur kryeshefi ekzekutivi sekretariatit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Enis Halimi. Do të votohet në 28 qendra me 72 vend votime. Gjdo të qytetar që ka dokument valid të Republikës i lejohet të drejta e tij e votës, pas çka se ai mund të jetojë edhe në perëndim. Ne dimë raste, kemi një diasporë bukur të madhe dhe ata janë të regjistruar dhe shumica prej tyre kanë edhe dokumentet tona dhe si të tillë do si do figurojnë edhe në ligjë votuese. Për sa i takon votimit të dyfisht, pra është keq përdorim i të drejtës dhe mundësisë që i jepet dikujt për të votuar. Prokuroria Laura Pula tha se do të reagohet në të gjitha rastet e incidenteve gjatë procesit zgjedhor, por edhe pas zgjedhjeve për çdo raportim të keq përdorimeve në qendrat e votimit. Konkretisht është njëni 216, paragrafi 2, ku një votus i cili tenton të voton dy herë, edhe pse ka votu herën e tjetër, dënohet me burgim prej 3 deri në 5 vite burgim. Do të jemi të pa kompromis ndaj të gjitha atyre që do t'i zejmë në vepër penale. Të kuptohemi, ju e dini fort mirë që prokurorë dhe policia nuk mund të hyjnë në qendrat e votimit. Mu për këtë edhe kemi specializu, kemi realisht komisionert e akreditum, prokurorët kanë marrë ligjërata, komisionerve dhe kryesuesve dhe menaxherëve për t'i njoftu me 11 veprat penale. Ndërsa zëvendës drejtori i policisë së Kosovës Naim Regja tha se nga rreth 40 tubime zgjedhore në Drenas se janë mbajtur, deri më tani nuk është paraqitur asnjë incident. Policia e Kosovës, sikurse edhe herave të mëparshme, ka ndonë aspektin planifikues, personel të mjaftueshëm të përqendruar në detyrën konkrete dhe aspekte të nevojshme logjistike, për të garantu një mbarvojtje të pljot të procesit nga cili do këndë vështrim i analizuar. Në zgjedhjet për kryetar të komunës së Drenasit janë 6 kandidat, Ramez Ladrovsi i Partisë Demokratike të Kosovës, Bedri Nika i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Gjemajla i Nismës për Kosovën, Elmi Thaqi Aleancës Kosova e Re, Bibi Risha i Partisë Fjala dhe kandidati i pavarur Gjavit Drenori.
Zgjedhjet e jashtëzakonshme në këtë komun janë shpallur pas dorëheqjes së Nexhat Demakut nga posti kryetarit, pasi që gjykata e apelit ja ka konfirmuar dënimin me 3 vjet burg për krime lufte. Në ditën e fundit të fushatës e zgjedhore për kryetar të komunës e Drenasit, kryetari i Partisë Demokratike Kadri Veseli së bashku me Ministrin për Zhvillim Ekonomik Bleran Stavileci dhe kandidatin e këtij subjekti për kryetar të Drenasit Ramiz Ladrovcin kanë vizituar Feronikelin dhe disa prej bizneseve në këtë komunë. Drejtuesit e Partisë Demokratike të Kosovës në ditën e fundit të fushatës për kryetar të Drenasit vizituan ndërmarrjen Feronikeli. Kryetari PDK-s Kadri Veseli premtoi mbështetjet e institucioneve për zhvillimin e mëtejshëm të këtij kompleksi metalurgjik. Jemi gjithë lumtur në rend parë se Feronikeli punon me kapacitetet plota përsëri. Vetëm 2 muaj e gjysë përpara, mbi 6 muaj, dikush ka menduar se Feronikeli do të bankrotoj. Feronikeli nuk bankroton, nuk do të bankrotoj asnjëherë. Feronikeli do të punoj. Institucionet e Republikës Kosovës do të japin përkrahet fuqishme çdo investitori tuaj i cili vjen dhe investon në Kosovë. Kandidati i PDK-s për kryetar të Drenasit Ramiz Ladrovci tha se nën udhëheqjen e tij, komuna e Drenasit do të përparoj shumë shpejt. Unë si kryetar mas 4 detorit ju premtova se do t'ja vjep gjithë mbështetjen time, ne do të bashkëpunojmë ngushtë me menaxhmentin, sepse është interes i vetë qytetit Drenasit, normal që do t'a kemi mbikëqyrjen e lirimit gazrave, sidomos të këtyne grimçave të metalta, ne do të kërkojmë që të marrin masa të imbulojnë to, do t'a implementojmë, ngrohjen qendrore ku do të kemi një bashkëpunim me Feroniklin sepse ujët e ngrohtë do ta marrim nga Feronikli për qytetin e Drenasit. Përfaqësuesit e PDK-s në ditën e fundit të fushatës për kryetar të Drenasit u takuan edhe me disa biznese në këtë komunë, premtuan mbështetje për ta dhe për investitorët e mundshëm. Nisma për Kosovën dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës kanë mbajtur fushatën përmbyllëse në komunën e Drenasit, nga ku i kanë ftuar qytetarët që të votojnë kandidatin e tyre për kryetar të kësaj komune, Isa Gjemajlaj. Me fitoren e tyre thonë se do të largohet keqqeverisja aktuale në këtë komunë. Kryetari Nismes për Kosovën, Fatmir Limaj, tha se ka ardhur koha që Drenasi të udhëhiqet nga njerëz që punojnë për interesat e qytetarëve e jo për interesa personale. Isa Gjemajlaj, edhe në këtë moment, të domosdoshëm e tepër nevojshëm për Drenasin, u kthye një figurë shpresë, një figurë mundësie, një figurë bashkuese e qytetarëve të Drenasit. Një shpresë e sigurt e vetme se vetëm ky njeri dhe ne gjithë mbështetja e tij mund dhe do ta ndryshojmë qeverisjen e Drenasit. Kandidati i Nismes për Kosovën për kryetar të Drenasit Isa Gjemajlaj, ndërkaq tha se qytetarëve të Drenasit u ka humbur perspektiva nga keqqeverisja e deritanishme. A na e shiten Feroniklin? A na e shiten toka? A e degradun arsimin? A e degradun shëndetësi? A e largun investitore? Në përmbyllet e fushatës ishin të pranishëm edhe deputet të AAK-s. Kërshojnë të sërallat Drenicës të premtu miliona. Njëjtit ishin qeveri, njëjtit ishin Kosovë, dhe të njëjtit e keni po, qka i kanë ofru Drenasi? Drenasi i ka ofru gjithçka Kosovës, e Kosova shumë pak Drenasi. Përfaqësuesit e Nismes për Kosovën dhe të AAK-s u shprehen të bindur se kandidati i tyre do të dalë fitues në zgjedhjet e së dielës. Në edicionin e ardhshëm 21 minuta që fillon orën 23 do t'ju sjellim kronika edhe nga aktivitetet parazgjedhore përmbyllëse të subjekteve të tjera politike dhe kandidatëve të pavarur. Ndërkaq prej orës 21:21 ju ftoj ta ndiqni debatin e drejtë për drejtë me kandidatët që garojnë për postin e kryetarit të komunës së Drenasit. Autore e emisionit është Jeta Gjarra. Në ditën ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuara, Hendikos kërkoi nga institucionet fuqizimin e këtyre personave përmes punësimit në institucionet publike. Shoqata e personave me aftësi të kufizuar Hendikos në prag të ditës ndërkombëtare të tyre shprehu shqetësimin për qasjen e pamjaftueshme të personave me aftësi të kufizuara në punësim, arsim dhe në shërbime të tjera. Sa i përket punësimit, me të vërtetë është ngjecje jashtëzakonisht e madhe.
Ne kemi arritë vetëm përmes projekteve, që projektet kanë afatin kohor, ato përfundojnë që t'i punësojmë 35 persona me aftësi të kufizuar që janë të shpërndarë në për disa komunat të Kosovës, por në, ata janë në biznise private apo kompani private, e jo në institucionet. Ndërsa institucionet ende nuk e kanë treguar atë gatishmërinë edhe zotimin e tyre që t'i përfshin në punësim personat me aftësi të kufizuar. Në qeverinë e Kosovës thonë se janë duke punuar për një përfshirje sa më të madhe të kësaj kategorie të shoqërisë. Theksojnë se punësimi ende mbetet sfidë për personat me aftësi të kufizuar. Qeveria Republikës Kosovës ka arritur një progres të mirë sa i përket integrimit përfshirjes së personave me aftësi të kufizuar në përgjithësi. Fillimisht është rregulluar infrastruktura ligjore dhe tani jemi duke punuar në implementim të politikave. Sa i përket do të thotë punësimit, mbetet sfidë kjo e madhe, edhe Ministria e Miqenës e Punës, Miqenës Sociale është duke vendosur politika të qarta. Presim domethënë këtyre ditëve që do Kuvendi i Republikës Kosovës të punësojë katër persona me aftësi të kufizuar. Në shoqatën Hendikos shpresojnë që institucionet të reflektojnë pozitivisht ndaj të drejtave dhe nevojave të personave me aftësi të kufizuar. Kombëtarja e femrave të Kosovës në handball ka pasur humbje nga Zvicra në takimin e parë të fazës kualifikuese për kampionatin botror që zhvillohet vitin e ardhshëm. Ndeshja e zhvilluar në kryeqytetin e Bielorusisë Minsk u fitua me rezultat 36-21 nga zvicranët. Ballafaçimin e dytë në kuadër të këtyre kualifikimeve Kosova e zhvillon nesër nga ora 13 përballë Turqisë, ndërkaq me reprezentacionin Nikoqir Bielorusin, Kosova luan të dielën me fillim prej orës 14. Në ekspozitën retrospektive për te ankthit të fantazis të piktorit Nebi Muriqi, e cila është e hapur në Galerinë e Arteve të Kosovës, prezentohet puna për rreth 6 dekada e artistit Muriqi. Qant me që artist, student e Ardashës, u grumbullua në Galerinë Kombëtare të Kosovës për të shikuar veprat e piktorit Nebi Muriqi. Për te ankthit të fantazis është ekspozit retrospektiv që soli punën 56 vjeqare për të cilat foli kuratori ekspozitës Zeni Balazhi. A i tha se një ekspozit e til kërkon kohë më të madhe se sa për një muaj që të analizohet puna e profesorit Nebih. Duke konceptuar gjithmonë edhe hapsirën e Galerisë Kombëtare të Kosovës për cilën ne disponojmë këtu, një hapsirë mjaft e vogël për të pranuar një primat të tillë, jemi munduar që të bëjmë një përzgjedhje duke u nisur nga vizatimet deri tek vepra e fundit. Kuptohet që këtu janë disa ciklet punuara gjatë gjithë eksperiencës së tij, për cilat sipas hapësirës mund të vrehen në duke u nisur edhe nga vizatimet, i kemi këtu hapësirën tjetër Shqiponjat deri tek pikturat monumentale. Ndërsa piktori Muriqi ishte shumë modest përderisa po ju drejtohej të pranishmëve. Përmendi se disa piktura që janë ekspozuar pa korniza janë ashtu sepse nuk posedon hapësirë për t'i ruajtur ndryshe. Profesionistë, studentët dhe tjetë të interesuarit kanë beverejt disa piktura monumentale pa korniza. Korniza do ke bëjnë pikturën. Ashtu si këndër që roba do ke bëjnë njërën. Ekspozita për te ankthit të fantazis që u hap më 1 dhjetor në katën e parë të Galerisë Kombëtare të Kosovës do të qëndrojë e hapur deri më 1 janar të vitit ardhshëm. Të nderuar shikues, informacioni për motin ishte i fundit për këtë edicion të magazinës sonë informative 21 Live News. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj që të klikoni rtv21.tv. Mirupafshim.